إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. أما بعد، فلندريمت لأدريمت إتاكوين الله عز وجل كريوس الدفن يسروس تجسيس أتا فلندرويم بريتي دبتن بريتي ندم دفالي بكوين نشتا برششن ديسن تونة برزمرتا يددد كوين edukatorit të njerëzimit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, po që të mshirë Allahun azze u gjellë që mbi të, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti sinqerë besnit, edhe mbi gjithë ata që e pasonin derin e dytën e gjykimit. Pasi që Allahu azze u gjellë në ka krijuar dhe në ka prunë në këtë dunja, e kemi obligim që me ju përgjigj obligimit të Allahut azze u gjellë, ajo është adhurimi i ti. Nëse ndalemi dhe i numrojmë të mira që Allahu azze u gjellë në ka dhonë, ato janë të panumërta. Dhe çdo të mirë të ndëruar xhamat që e kemi në familjet tona, në vetët tona, në shoqërinë tonë, e kemi hedhje nga Allahu Azza wa Jell, e jo merit e durrëve dhe punëve tona. Allahu Azza wa Jell ka thonë Kur'an: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Çdo të mirë që e keni ju njerëz, o ju musliman, e keni hedhje nga Allahu Azza wa Jell. "Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha." Nëse mundoni me i numëru begati që Allahu ja ka dhe njuve, nuk keni shansë ma arrit me i qitë në numër ato begati. Wa amma bi ni'mati rabbike fa haddith. Për dhe se Allahu të ka ndëru me të të mira, atër falenderoj e Zotin, edhe të regoj njerëzve që je shëndosh dhe mirë, të regoj njerëzve që Allahu të ka ndëru me të mira. Por, mos të harojmë që për këto të mira, kemi edhe me dhonë logari për Allahu, thumë, letus elun në jo me idhin anin në im, keni me dalë idhin për Azotit, edhe keni me dhonë logari për Allahit, se qysh i keni shfizu këtë begati, këtë të mira, që Allahu Azza wa Jell u a ka dhonë juve. Prej begative, më të mëdha dhe më të mira, të një qifti bashkëshortor, pas martesës është, që Allahu Azza wa Jell e ndëron një qift bashkëshortor me i dhonë e vlatë. Por të ndërua gjëmatë, nëse e lexojmë Kur'anin edhe Sunetin, hadithet e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, e shohim që fëmia e vlatët ton ose jon begati për neve ose jon denim për neve. Kanëherë mos mi paspas, ndoshta u kuan më hajër edhe më mirë. Ta shohim se çfarë konteksti na ka sqaruar një ditë të tillë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an. Zoti Xhelle Wala na ka treguar që kur t'i jep një çifti bashkëshortor, ka thënë Allahu: "Lillahi mulku samawati wal ard." I gjithë pushteti dhe çka ka në tokë dhe në qiell janë në pronësinë e Allahut Azza wa Jell. Yakhluqu ma yasha. Ai lumi Allah krijon çka doja ai vet, pa ju porzi askush, pa imponu askush Allahun Azza wa Jell, nga sa ai nuk ka rival në adhurim dhe në asgjë tjetër. Yahbu limen yasha inathan. Një çift i bashkëshortuar thot Allahu Azza wa Jell, i japmi vetëm vajza. Kështu ka dashtë Allahu Azza wa Jell, nuk është në dorën e burrit edhe gruas me marr, me thonë valla unë penisin i djalit, penisin i vajzës. Yahbu limen yasha inathan wa yahbu limen yasha dhukur. Ose ka mundsi një çift i bashkëshortuar i jep vetëm djem. Hiç vajza. Au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha. Kjo është kategoria e tretë. Një çift i bashkëshortuar thotë Allahu, i japni edhe vajza edhe djem. Kategoria e fundit që nuk e duajnë njerëzit hiç është au yaj'aluhum aqima, ose një çift bashkëshortor e lënë steril. Kështu ka thënë ka dashur Allahu Azza wa Jell me mes steril edhe mos të bëj fëmijë. Mirë, por nuk do më thonë që të ka sprovu Allahu me kësë provë edhe ti mos më i marr se bepet ilaçe. Qoftë ana fetare, qoftë ana mjekësore, me i përdor ato që të udhëzon mjeku. A lejohet gjë e tillë? Po lejohet gjë e tillë. Nga se Zekeria alayhis salam të ndëruar xhamat, gati 60 vjet i buni, Allah i si dha e vlad. Gruja vetë i tha: "O burr, kemi fillu mu plak, je pejgamberi i Zotit, qoj mare dur të lutë Allahit në japën i djallën i vajzë, mos në loje për atë patrashëgimtarë."
Atar Zekeria Aleyhisselam ka qenë njeri që ka falë shumë namaz, edhe mor abdes, falë namaz dhe qoj dur dhe tha, wa nada idh Zekeria Rabbehu, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Thot Allahu Azza wa Jall, Zekeria Aleyhisselam i qoj dur larë dhe tha, o Allah, mos mle vetëm, ma jep një trashi gjimtar, nga sa ti jep prej trashi gjimtar më të mirë. E Allahu që ka tha, وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَا وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ Allahu tha, për shkak kësaj duaje që e bën Zekeria Aleyhisselam, ja dham një djalë në pleqni, në 60 vjetë, edhe e emërtum atë djalë Yahya Aleyhisselam. Mirë po Allahu tregoi ku kom problemi. Ku ishte kom problemi? Problemi ka qenë se gruaja e Zekerijas ka qenë sterile. Kush e largoi sterilitetin? E largoi prej 7 kaqeve Allahu Azza wa Jalla që mjafton me i thonë largohu, edhe largohet. Wa aslahna lahu zawja. Allahu tha edhe e shërum gruën e Zekerijas se ka qenë sterile mos me bëu fëmijë. Andaj është e lejuar që besimtari musliman me kërku e vlad, por edhe në kërku djalë, normal duke marë sebepet fetare të lejume edhe shkaqet dhe predikimet mjekësore që udhëzon mjeku besnik të praktikuan ato. E në fund kush e vendos? Fund e vendos aji që është mbi 7 kaqej Allahu Azza wa Jalla. Zotë Gjellewala e ka të reguar që këta fëmi kanë mundësi me namja pahajir, mirë për kanë mundësi mu konë shërë për neve këta fëmi. So njeri që nuk ka djalë, sot kur i sheft filoni ko 5 djem, kejt vete kanë lunë, kanë shku jashtë, ose kanë lunë shpit veti se këshyrin. Pse? Për para ka dit një bab, një nonë, një rritë, dhe thmi, sot dhe thmi si unë gjenje më kujtis për babën e nonë. Krejt ka në gojtë pas parës, e kanë lunë vetë babën e nonë. Ai që s'ka thmi hiq, thot mi pas pas, do shtala mu ma këshim burë, e unë e së ne kësha dhru këto. Ai që s'ka djallë, thot, me pas pas djallë, me ma pas mu mu qështu, së ne kësha dhru në këtë qështu. Andaj është urësi që Allah nuk të ka dhonë ty e vlerë të kalonë zërin, ose s'ka dhonë ty pra djallë heqë, se ti e dinë Allah se qëfar kishe pasë me vepru ti në të armën me këtë e vlerë. Andaj Zotë Gjellewala të ndrua që më të ka thonë. E para ka thonë që e vlerët jonë bukuria, stolia e qiftit bakshërdorë. Thotë Allah, el melu, el benune, zinetu në hajatit dunjarë. E vlerët edhe pasuria jonë stolisje e dunjosë. E dyta, Allahu Azza wa Jall na ka tregu që evladët kanë mundësi me qenë fitneja ma madhe edhe armiku ma i madhi joti. Ku është argumenti? Thetë Allahu Azza wa Jall, innama amwalukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharhum. O musliman, kujdesni se ka mundësi me qenë sebeb pasuria jote edhe evladët jote mund konë armiku ma i madhi joti. Parë në kinë gjepë e vladin e kin shpi, mirë po armiku më i madh jot jon këta dy. Pasuria edhe vladi jot, edhe pse i kin pronësin tonde. Kur duan armiqtë këtu, kur ata buan sebeb ti belu namazën. Kur ata buan sebeb ti më ajo pasurinë haram. Kur ata buan sebeb ndalen me bu, me dhon pare, haj në xhami. Kur ata buan sebeb me të pengu nga mira, këta janë armik më të mëdhaj tut, edhe nesër kemi apo edhe këtë botë shirrin, edhe botën tjetër për Allahu Azza wa Jall. Allahu thot, ja ju e lëdhina amenu, la tulhikum amualukum, wa la uladukum an dhikrillah. O ju që i keni besu Allah në Azogjel, mos bëhet shkaktar pasuria juaj, e vladet e juaj që me u largu nga rruga e Zotit, nga namazi, nga leximi Kur'anit, nga bamirësia, nga se kush e pranon një largim të tiju, ka me qeni humbur, edhe këtë bot i të shkru me vlet dhe vet, edhe botën tjetër kam ja pashi edhe. Neve që në ka dhonë Allahu Azogjel e vlad i shoha Zotit, në arunë edhe i bënë muslimant mirë e muslimanet dhe voçme. Atyre që Allahu si ka dhonë e vlad, hala, ishala Allahu i jetë. Mirë po duhet me po doa që Allahu më në dhonë e vlad hajrit. Pse të ndërrua që modë? Nga se e vladit hajrit jeshe fajrit, edhe në dunjo, edhe kur disësh. So, baba kalon mas veti me miliona euro, kalon pare shumë, kalon pasuri shumë, kalon tokë shumë, kalon shpit mirë, mirë po i ka 6 vajza ose 6 djemë, 5 djemë, 5 evlat, pas vdekje së tyre një javë kajnë, mos i bjenë men me bu një doa për nanën e vetë dhe për babën e vetë. I harrojnë, i qesin për kiste, bile asetin që i kanë egzistu Allah në rrë. Kush e bon këto? E bon e vladi mos me njës. E bon e vladi kryeneq, për atë arsye ka thonë pejgamberi sa. I dhe me të ibnu Adem, kur të vdese biri Ademit, in kata ameluhu illa min thelet, mshilet tefteri i veprat mira për pos tre. E para ka thonë pejgamberi sa,
au waladun salih yad'u lahu. Kush rrecel nëse kalon mas vetin një vajzë të hajrit, në djalë të hajrit që lutet për babën edhe për nonën e vet. Për ta arsye ka ardhur transmetime që baba dhe nona çuditën në varr. Thoin o Zot, pika i po na vin këtu të mira. Nuk i kemi bon dunjë këto punë të mira. Atëherë Allahu Azza wa Jalla e thot, po ju vin pi evladëve të juaj. Që 10 vjet ke dek, halo e vladi jos ka harru. Që 10 vjet ke dek, halo ai të përmend për të mirë, mësimet e mira që ja ke dhon, që ka rrit, që e ke rrit, ai halo si ka harru. Andaj pejgamberi e ka specifikuar të ndërua xhamat, waladun salih. Kush kalon brapa vete e vlad të hajrit, një po i hajrit, dy po të hajrit, e jo milion 10 mas veti, edhe kur një herë mas i vdesë shti, mos më konë gjengje 5 euro. Me shku mi ble du buk furre, te buka furre du buk, edhe me shku mi thunë një fukaros, qëtu 5 euro buk që i kumë ble, pja boj i hedije një jetë babës tem që ka dek. Nonës teme që ka dek, gjyshi tem që më kam su elhamit, gjyshi teme që më kam su kul hu Allahu ahad. Kush e bën këto pejneve, vetëm ai i cili është i hajrit edhe i dobishëm. Elo Zotin xhelalu ala që Allahu të jap evlad hajrit të dobishëm, qoftë vajza edhe djem. Nëse Allahu asëron dikën pejneve, mos më dhon hiç evlad, inshallah Allahu ja ston sabrin edhe ja mëson një gjë të tillë nesër për Allahut azza wa xal. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunnah wa nafa'ni wa iyyakum fima qultu wa ma sami'tum. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.